Zonja dhe zotrinjë, ju përshëndesim dhe ju njohim me shtypin e ditës e mërkurë 18 maj 2016. Gazeta Panorama hapet me kryerti ikullin. Aplikimi për pronat, vendimet e 93-94-s, njësë kompensimi financiar. Kreju atë pës që ato më 30 maj publikojmë vlerën ekonomike për se cilën nga këto prona. Hapim aplikimet për fondin 24 milion dolar në faqe 9. Në faqe 10 dhe 11, flet vajza që denoncoi Shukri Xhelilin pse e filmova edhe në hotel, mesazhet në Facebook dhe celular. Intervistë ekskluzive, 20 vjeçarja rrëfen kërcënimet pas videos, dy gra më kërkuan të ndryshoj dëshminë. Arrestohet për drogë në Suedi djali i Mehmet Sheut. Skënder Sheu kapet pas zbulimit të një sasie marijuane në shtëpi, në faqen 12. Kryebashkiaku Velia i përgjigjet Nishanit me zipres që të palos në gjyq, në faqen 24. Hetimi përgjimet klosi policia se lufton krimin me shkop gome në faqet 2, 3 dhe 4. Nërko në faqen 5, prapeskenat, Basha pranon ftesën zbar dhe takimi me Majkon. Në faqet 18 dhe 19 do të lexoni më kërcenuan edhe me arrest. Këshilltari Amerikan si më shpallën on grata në vitin 1996. Vazhdojmë opinionet nga artan fuga do të lexoni në faqen 16 opinionin Akademia e Shkencave të mos uzurpohet. Nërkohë nga Mojkom Zeqo do të lexoni opinionin në faqen 17 emri i ukshin hotit në histori. Nga jena zhupa, dy opozitat e Lulzhim Bashës në faqen 16. Jemi përfunduar kështu me gazetën Panorama, do të ecim më tej me të përditshme në Shqip. Kjo gazetë hapet me kryartikullin, përgjimet nisin dëshmitë e para. Qipa zyrtari parë që shkon në prokurori sot në Komisionin e Sigurisë, Tahiri e Lala në listën edhe Çako dhe Kreu i Shish. Nishani shpërthen ndaj qeverisë të dorëzoj pajisjen e përgjimin, shkrim që do të gjeni më të detajuar në faqen 23 të gazetës Shqip. Nga Fadile Paja do të lexoni në faqen 9, refugjatët nuk kanë identitet. Nërko takimi Seiko me ambasadorët e huaj në vend me stabilitet financiar në faqen 7. Ish pronarët afati deri me 23 maj për kërkesat në ATP humbin pronën nëse shkelin afatin që ato dy dokumentet që duhen paraqitur në faqen 21. OSHE, 4 skema të reja për bizneset debitore, vendimi këshillit mikqyrës në faqen 11. Ako në faqen 7, Peleshi, efektet e para të TAP për Shqiprin një sëndërtimi i gasilësit. Në Klodian Muço do të lexoni në faqen 9, asil zhvillim lehtësimi monetarë. Mbrin urdhri për arrestimin e Klement Balilit, Greqia dërgon dosjen e drogës në faqen 5. Po në faqen 5, pranga për drogë djalit të Mehmet Sheut, mbolli hashash në apartament. Replikë reforma në drejtësi, Majko negocion me Bashën, një orë kokë më kokë, ish kryeministri eftova në asamble në faqen 6. Rëgoj Drizi, ministrat t'i kthejnë syt nga devolli, takime me mbështetësit, antarësime dhe zgjedhjet në faqen 7.
Reportazh në vendlinjen e Cervantesit duke kërkuar Don Kishotin në faqen 21. Ecim më tej me shkrimet ndryshe të kësaj gazete. Këshilla çfarë s'duhet të pranuar kur në një martesë në faqen 17. Ndërkohë shkencë, misteret e pazbuluar ende për trurin në faqen 18. Në faqen 19, tradhtia amerikanët e dënojnë po europianët. Kemi përfunduar edhe me titujt kryesor të gazetës Shqip, do të ecim më tej me të përditshmen gazeta shqiptare. Kjo gazetë hapet me kryeartikullin Qato pronarët 6 dita fat për kompensimin. Drejtoresha ATP-s dy dokumentet që nevojiten për aplikimet e reja. Pas 23 maj nuk do të pranohen më aplikime, humbetet drejta për njohje dhe kompensim, si do të kryen pagesat e para për dosjet që nga viti 1993. Në faqen 6 arrestohet me drogë në Suedi Skënder Sheu, djali i Mehmet Sheut. Policia i gjen marijuanën në shtëpi i biri i ish kryeministrit komunist, u kap një muaj më parë në Stockholm. Basha kokë me kokë me Maikon e respektoj nishani apel qeverisë për gjimet mos pengoni punën e prokurorisë. Provat për ftesë e pranova ftesën me kënaqësi në faqen 2 deri në faqen 5. Opinioni ditës nga Arjan Korpa në faqen 24, nevojë urgjente për një kod kombëtar ndërtimi. Dokumentet që mungojnë në dosje të përndjekurit, emrat e 8000 trashëgimtarëve që marrin dëmshpërblimin në faqet 20 dhe 21. Velia i reagimi qytetare bëri gjykatën të na lexojë mirë ligjin në faqen 13. Ndërkohë ministrja çështja Xhelili Harito nuk duhet ta bëjmë të përgjithshme në faqen 4. Escobari urdhër aresti për Klement Balilin vjen në Shqipëri në faqen 7. Koqargu i Durrësit aluiznit e 113 familjet që marrin lejet e legalizimin në faqet 22 dhe 23. Në faqen 6, ekspertiza e ADN-s gjaku te Çollaku jo i Denis Shtrazës. Kredia e but, formule re për shlyerje në udhëzimi i Gjermenit, mundësi pagese e menjëhershme dhe shlyerja fatit për përfituesit, banesa sociale a fatit një muaj për lidhje kontrate, ndryshe humb shtëpinë në faqen 9. Kemi përfunduar edhe me titujt kryesor të gazetës shqiptare, do të ecim më tej me të përditshmen shekulli. Jo e zetë hapet me kryeartikullin pronat 6 dita fat për kërkesat. Dokumente drejtoria e agjensisë trajtimit të pronave, Sonila Qato, bën lajmërimin e fundit. Kush neglizhon afatin e fundit ligjor, humb të drejtën për truallin ose tokën. Zbardhet fatura e plotë vendimeve të viteve 1993-1994. ATP shpall dy mënyrat për plotësimin e kërkesave në faqen 11. Në faqet 6 dhe 7 do të lexoni reportazhin Krye Demokrati mbron Balilin. Partia Demokratike sulmon se kaloi majtas në 2013-ën. Rrëfimet e banorëve në fshatin ku ka vilën luksoze Klement Balili i akuzuar për trafik droge. Greqia sjell urdhër arrestin. Shpjegimet ambasada amerikane ja hapat e radhës për fituesit e lotarisë në faqen 3.
Ako në faqet 4 dhe 5, dokumenti për gjimet pakti Berishës me italianët, zbulohet shkresa e shtatorit 2007 për trajnimin e policisë, firmosur nga ish-ministri Brendshëm Bujar Nishani. Ermal Sela ju prezantoi 100 instrumente të ralla shqiptare, ekspozita rënjë e koleksionistit qelet gjatë festivalin ndërkombëtar të Tunxhit në Shqipëri, në hollin e teatrit të operas dhe baletit, sipas shalës, instrumentet si cula, dyjare, bilbili, gajdja, lahuta, qiftelia e të tjerë duhet të ruhen nga njerëzit për vlerat që kanë. Në faqet 18 dhe 19 do të keni mundësi që ta lexoni më të detajuar këtë shkrim. Durrës legalizimet 813 banorët që marrin lejet e banesave në faqet 16 dhe 17. Ko fier debate në këshillin në bashkiak, tarifat e plazhit të Semanit bëhen 100 lek për metër katror në faqen 14. Nga Erben Rozhani do të lexoni opinionin çdo ditë që kalon i jep të drejtë kokdhimës në faqen 9. Ko drafti reforma zgjedhore Partia Demokratike kërkon votim dhe numërim elektronik për zgjedhjet e 2017-s në faqen 10. Në faqen 6, droga pranga në Suedi djalit të Mehmet Sheut. Nga sporti do lexoni superioria, titulli kampion mohohet premio 100.000 euro për flamurtarin faqet 20 dhe 21. Kemi përfunduar kështu edhe me gazetën Shekulli, do të ecim më tej me të tjera të përditshme dhe më konkretisht me shqiptarja.com. Kry artikulli i kësaj gazete, ja sa do të paguhen për kredite buta. Të pastrehet formula për llogaritjen e qiras, qeveria miraton vendimin për të pastrehet. Ndryshojnë kriteret për banesat me kosto të ullët, kësti i kredisë sa 35% të ardhurave. Aplikimet do të bëhen me dy faza në faqen 16. Deklaratat e pasurive, kryebashkiakët e varfër nga Bushi tek Leli. Majlinda Bufi, kryebashkiakja me pasur, lokalet, pronat dhe shtëpit, zbardhet pasuria e Velijajt, Sotiraj Filos dhe Armando Subashit, pagat e bashorteve në faqet 2 dhe 3. Ish pronarët spranohen kërkesa për pronat pas 23 majit, atë për shpallafatin e fundit, dokumentat që kërkohen për të hyrë në procesin e kthimit dhe kompensimit në faqen 15. Harta e pronave ja çmimet e trojeve në zonën e Bregdetit, çmimet për kompensimin dhe legalizimin 100 deri në 549 lek për metër katror në faqen 17. Përqime të hiri sot me Çakon, Lallën dhe Ajazin tek siguria, Ardian Çipa mere 2 orë në pyetje në Prokurorinë e Tiranës në faqen 4. Nërko në faqen 7, Majko Basha, prapaskenat e takimit dhe mesazhi për Berishën. Tre versionet e takimit të pazakontë me skreu të Partisë Demokratike dhe deputetit Partisë Socialiste. Në faqen 12, në Suedi, pranga djalit të Mehmet Sheut, kapet me sasitë mëdha droge. Escobari, grekët sjellin urdhër arrestin ndërkombëtar për Balilin në faqen 11. Kemi përfunduar kështu dhe me gazetën shqiptarja.com, atë si më tej me të përditshmen dita. Kjo gazetë hapet me kryeartikullin Debati Xhufi Fuga. Komunisti dhe sovjetiku çfarë ndje për njëri tjetrin dy profesorët. Debati për Akademinë e Shkencave dhe Arsimin e Lartë, një intervistë dhe dy reagime
kush është komunisti me tesër që merë partitë e 30 doktoraturave në vit, kush është nostalgjiku i shkencës sovjetike që ka një mision në faqen 7. Në faqen 6 do të lexoni pra nga djalit të Mehmet Sheut, Skënderi mbilte ashash në shtëpi. Lajmi i paqartë i një muaj më parë, policia suedeze ka gjetur marijuanë të kultivuar në shtëpinë e Skënder Sheut në Stockholm. Nga Danny Lane, ish këshilltari amerikan, Zhulari, Berisha dhe Ushtria. Nërkohë nga Bektash Zeneli do të lexoni zhdukja e Ukshin Hotit, 17 vjetë pa një varë, shkrimi që do të gjeni në brendësi në faqen 13 dhe 16. Bedri Islami, debati i përgjimeve 1993, si e pushtoi UDB-ja Tiranën, sinonimi i spionit të përjetëshëm. Ndërkohë në brendësi në faqen 14 deri në faqen 20, banesat sociale ndryshojnë rregullat, kontratat e reja ç'duhet të bëjnë familjet. Durrës, lista me 813 emrat që kanë gati legalizimin, uzimet e Aluiznit, shkrim që do t'i gjeni në faqet 14 deri në faqet 20. Kemi përfunduar edhe me gazetën Dita, do të ecim me temat e përditshme në kohën jonë. Takimi i Lulzim Bashës me Majkon si Korrieri Ramës. Dërkohë Lam Tumir, miku dhe kolegu ynë Agim Zeqaj. Opinion nga Frokë Çupi, ky gru shteti në tradit. Koment nga Lorenzo Vangeli, një ushtrin demokracie për veshin në vrimën e Chelsea-t në faqen 11. Ndërkohë nga Sadedin Çeliku, tjetër opinion, koha për reformën në drejtësi është tani në faqen 19. Vizita në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, meta reforma në drejtësi ndihmon për një klim të besueshme biznesi. Nërko dyshime, ta mund të shitet ndeshja finale e titullit në pranit e Edi Ramës. Guvernatori se i ko ambasadorve të përmirsohet klima e biznesit në faqen 9. Inaugurimi tapën njës shtrimin e tubave Niko Peleshi, projekt madhor për rajonin në faqen 16. Por në këtë faqe të lexoni debitorët skema e re e OSHE-s për bizneset që kanë borxhe. Përplasja presidenti qeverisë dorëzoni pajisjen e përgjimit. Ndërkohë hetimet mbri në Tiranë urdhër aresti për Klement Balilin. Në faqet 18 dhe 19, historia europianëve të futbollit, viti 1972, Gjermania kampione e Europës nga Skifter Kalliçi. Kemi përfunduar edhe me gazetën Koha Jon, do të ecim më tej me të përditshmen Ballkan. Kryeartikulli i kësaj gazete, nisma strategjike, oficina hapen aplikimet për sipërmarrësit e rinj. Mundësi e repunësimi aplikimet nga Tirana në të gjithë Shqipërinë si bëhet përzgjedhja. Afati deri në 25 qershor, ambiente pune falas, asistencë dhe trajnime në faqen 7. Lotaria Amerikane, sqarimet e ambasadës ka nisur kontrolli i statutit të regjistruarve në DV-2017 nga data 3 maj. Uzimet për të përzgjedhurit e vizave të lotarisë në faqen 6. Agjencia e pronave, dy dokumentet që duhen për kërkesën e re për njohjen e pronësisë, më 23 maj mbyllet afati për dorëzimin e kërkesave në faqen 7. Reforma zgjedhore, Partia Demokratike kërkon votim dhe numërim elektronik, Partia Socialiste duhet garanci në faqen 3.
Tokat bujqësore, rama, certifikatat e pronësisë do t'jepen falas. Sir Noel Robert Malcolm si u eliminuan fraksionistët nga Enver Hoxha e Popovic, Bashkia e Tiranës i jep Chelsea-n e qytetit akademikut anglez në faqen 11. Shregjistrimi i biznesit që kërën njoftim për personat fizik në faqen 6. Nërkohë SHE 4 skemat e reja për pagesën e detyrimeve të prapambetura, po në faqen 6. ILDKP, kryebashkiakët e pasur të Shqipërisë i aparatet tyre në faqen 10. Nërkohë qarku i Tiranës, lista e pronave që janë në proces verifikimi për dosjet e pronave në faqen 14. Opinione, modeli i ri ekonomik nga Mitro Qela në faqen 12. Por në këtë faqe do të lexoni nga Luljeta Progni, takimi Majko Bashka, Basha, RRE e marrëdhënies PD-PS. Në faqen 12 nga Redi Sheu do të lexoni LGBT. Jemi përfunduar edhe me gazetën Ballkan, do të ecim më tej me të tjera të përditshme dhe më konkretisht me gazetën Standard, që ka si kryartikull taksat e larta nga 99.000 biznese, 36.000 prej tyre u mbyllën, tregtarët në revolt po falimentojnë. Tabelat e plota me rritjen e taksave në kryeqytet, të gjithë kundër paketës fiskale në 2016-ën, shkeljet e hapura të ligjit nga Bashkia e Tiranës me rritjen e taksave në sektor të ndryshëm, faqet 8 dhe 9. Takimi surprizë të pathanat e kafes politike mes Bashës e Majkos dhe një rikujtese të 18 viteve më parë në faqen 3. Në Stokholm arrestohet djali Mehmet Sheut, kapet me marijuanë banes në faqen 7. Nërko opinioni si vazhdon pëllumb gjufi të abuzoj me të drejten e botimit nga artan fuga. Në faqen 5, në Kongresin Amerikan, me ta reforma në drejtësi, kyçe për demokracinë dhe investimet. Nërko në faqen 3, shqetësimet e deputetëve, kadeli investimet e qeverisë vetëm në jug, bitri në fjerë marveshja nuk funksionon. Përgjimet të presidenti qeveria të dorëzoj pajisjen e palishme, sot flasin Ajazi Tahiri në faqen 4. Paralajmërimi i Manjanit, ndryqimi i Tiranës dhe Durrësit, problemet e darezve me ligjin në faqen 6. Ndërkohë dokumentet që duhen, kërkesat e reja për njohjen pronësie, afati i fundit 23 maj në faqen 10. Shëndet dhe estetikë, si kurohet astma dhe çfar e shkakton atë, ushimet që kurojnë prostatën. Kemi përfunduar edhe me të përditshmen Standard. Gazeta Telegraf hapet me kryartikullin kontratat falso të pedagogëve në universitetet private. Çfarë ndodh me shkollat e larta pas mbylljes së 17 prej tyre, kontratat fiktive të pronarëve me pedagogët e brendshëm dhe të jashtëm dhe si po shpërdorohet administrata në shërbim sekret, dosja e plotë dhe e pahetuar nga Ministri i Arsimit dhe organi i akuzës. Kryeparlamentari shqiptar në Senatin Amerikan Ilir Meta, reforma në drejtësinë afron më shumë e familjen euroatlantike dhe krijon më shumë siguri për investitorët të rëndësishëm. Mirënjohje e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për ndihmën
për ndihmën e pazhvendësueshme dhe jetike për kombin shqiptar, shkrim që do ta gjeni më detajuar në faqen 3. Zgjedhjet e ardhshme, Partia Demokratike publikon platformën për garantimin e kushteve për zgjedhjet e lira në faqen 2. Nërkohë nga Edmond Panariti do të lexoni financime të rëndësishme dhe mbështetje e fuqishme për fermerët shqiptar në faqen 4. Në faqen 6, lajmi i fundit, arrestohet për kultivim arshashi në Suedi djali i kryeministrit Mehmet Sheu Skënderi. Ambasada e Shtetet Bashkuara të Amerikës, dokumentacioni dhe procedurat për marrjen e të gjitha llojeve të vizave të aplikuesve në Amerikë. Konsullata u përgjigjet pyetjeve më të rëndësishme të shqiptarëve, faqen 10 dhe 11. Partneriteti publik-privat, kompania e akuzuar për korrupsion në Kosovë dhe në Malin e Zi, do të shpërblehet nga qeveria me koncesionin e ndriçimit të Tiranës dhe Durrësit, materiali hulumtues në faqen 5. Emigrimi i mjekëve, Ministria e Shëndetësisë lë ligjat e Elbasanit pa mjek, shërbejnë vetëm infermierët e sanitarët dhe janë në gatishmëri veterinerët e Treganit dhe Shirgjanit në faqen 8. Mozaik dhe aktualitet, kompania greke që ndërton autostradën Tiranë-Elbasan masakron parkun e Mulletit në faqen 6. Aluizni ja 818 emrat e rinj që bëhen pronar të ndërtimeve informale në faqet 18 dhe 19. Ndërkohë në faqet 14 dhe 15, rëfimi i aktores dhe moderatores Pranvera Veizi, kujtimet e mia nga Shqipëria në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Opinion dhe koment, tragedia revolucionit kulturor kinezo-shqiptar nga Frank Shkreli. Nërko nga Angel Musaj do të lexoni Lamtumir Gimnezaj, miku i të gjithëve. Kemi përfunduar kështu dhe me gazetën Telegraf, do të ecim më tej me të përditshme sot. Skandali i përgjimeve merë për masa të frikshme, Ardian Qipa 2 orën në prokurori, Fevziu dhe Artan Hoxha japin alarmin për pajisjet të tjera përgjimi në faqen 4 dhe në faqen 7. Nishani as person tonet me qeverin, ndalni mashtrimet për marveshjet me Italin, dorzoni pajisjen e përgjimin në prokurori, mos pengoni jetimet. Nërko juristët dhe ekspertës, shteti ka dalë nga binarët, përgjimi pa lejen e prokurorisë është i palishëm. Luarama kundër ministrit Ajiri, prokuroria të hetojnë ngjarjen, përgjegjësit të adresohen tek secili zyrtar. Rama vulos konfliktin brenda koalicionit qeverisës, si shpall luftë lëvizje socialiste për integrim, kërkon ta ketë mirë me të gjithë. Majoranca mos marveshje për pushtetin vendor, bitri krerët e Parti Socialiste në Fier, nuk bashkëpunojnë me LSI-n, shkrim që do t'a gjeni në faqen 3. Ndryshojnë rregullat për përfitimin e banesave sociale, ja fatet dhe këstet për qerat në faqen 11. Basha takon Majkun pas rëzimit të nenit 25, apo rikthehet alianca Rama Basha kundër Ilirmetës me qeveri teknike në faqen 2. Nishani zhbllokon universitetet, dekreton emrat e rektorëve të rinj, por nuk zbardh dekretet në faqen 8. Nërko Lulzim Basha rikthehen në humësit e zgjedhjeve lokale në garë për drejtimin e Partisë Demokratike në rrethe, ja krerët që nuk tërhiqen në faqen 8. Nërko në faqen 10, Komisioni Jashtëm rëzon Nishanin, miratohet ligji për marveshjet ndërkombëtare, hiqet kontrolli i parlamentit nga grantet e huaja.
Zbardhet platforma e Partisë Demokratike për reformën zgjedhore ja 12 propozimet për ndryshimin e kodit zgjedhor në faqen 9. Komente dhe analizë, John Bruçi, shkrimtari i madhë, vjen lëshon 2-3 batuta dhe në lë shëndosh. Nga Altin Gjeta për mbysja demokracisë në faqet 16 dhe 17. Kemi përfunduar edhe me gazetën sot, do të ecim më tej me të përditshme në mapo. Kjo gazetë hapet me kryeartikullin, thellohet për çarja deputetët e LSI-s, koalicioni nuk funksionon. Dy deputetë të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Gjovalin Kadeli dhe Robert Bitri, kanë shfaqur hapur dje pakënaqësitë e tyre lidhur me funksionimin e koalicionit. Ata kanë denoncuar mungesën e investimeve dhe bashkëpunimit në nivel vendor. Batuta e Ramës, ju të LSI-s e mbani mirë me të gjithë në faqen 3. Pajisja e përgjimit në duart e italianëve të Interforces. Deputeti Alfred Peza citoi dje një shkresë zyrtare ku thuaj se aparatura nuk gjendet në policinë shqiptare, por zotrohet nga misioni italian Interforces. Prokuroria e Tiranës nuk ka marrë ende asnjë përgjigje nga ambasada dhe Interforca italiane për aparaturën dhe dyshohet se përdoret nga policia shtetit për përgjimin e celularve në faqen 4. Aksioni antidrogës arestohet në Stockholm djali i Mehmet Sheut. Skender Sheu arestua prej policisë suedeze në apartamentin e një siriani ku sekuestrua dhe një sasi e madhe dhe lëndës narkotike. Sheu pretendon se nuk ka lidhje me drogën, por ai është mbajtur në arrest prej një muaji në faqen 7. Suplement MAPO ID, studimi kriza e demokracisë lokale. Studiuesi Roland Lami, pedagog i Universitetit Evropian të Tiranës, përfaqë gjithë problematikën e madhe që vjen për shkak të politizimit të skajshëm të pushtetit vendor të zgjedhurve të tij dhe ndikimin të partive politike në faqen 13 deri në faqen 17. Në faqen 11 do të lexoni opinion nga Holta Heba, më pëlqen, por a më shkon? Nërko nga ndryqim kula do të lexoni kur kryeministri Rama ndikohet nga kadarefobia e Recep Çoses. Editorial nga Alfred Lela, takimi Basha Majko, një gadishull i Dorbales. Ndërkohë panairi punës në UET, kthimi universitetit si një qendër profesionalizmi, ekonomi i rëndësishëm bashkëpunimi biznes universitet në faqen 9. Në faqen 19, Armand Bora, ne ngacmuam njerëzit për të reaguar incidentin në teatrin Skampa, spektatorët komunistët, por na degenerojnë çdo ditë. Kemi përfunduar kështu dhe me të përditshmen MAPO për të kaluar tek shtypi sportiv. E përditshmja Panorama Sport hapet me kryeartikullin ndryshrima për titullin Shqipëria mban frymën. Skënderbeu dhe Partizani në raundin final, trofeu kalon nga Vlora dhe Teuta. Zbardhen ndryshime dhe orëve të fundit në formacionin dhe e pretendentëve. Dyshimet për afera takaj janë kinezri, ekipi ka 100.000 euro shpërblim. Rama në Vlorë, Idrizi nëse lojtarët nuk impenjohen, do të largohen. Nërko Duka trofeu në Tiranë, gjërat monotone nuk janë të mira. Blindohet Vlora, 250 policë për të garantuar sigurinë.
Në kohë frika kampion, kompanitë e basteve heqin superioren. Sot java 36, java e fundit e kategorisë superiore, Flamurtari Skënderbeu, Partizani dhe Huta, Kuksi Tirana, Laçi Tërbuni dhe Vllaznia Mbylis janë gjitha takimet që do të luhen në orën 17. Trukimet e tij kanë nisë hetimin për ndeshjen mes Tërbunit dhe Pogradecit në faqen 10. FSF Fariel Kuqezi, Kadaresë dhe Agollit, Federata udhuron në bluzën e kombëtares shqiptare dy ikonave të letërsisë. Sot finalja në orën 20:45 Liverpool Sevilla, Klopp vë bast për trofeun. Ndërkohë Gjermania dhe Spanja zbardhin listat në faqen 16 dhe 17. Inter, Mancini, Marin, Banegën, Ibra nuk vjen tek ne në faqen 20. Presioni në Angolan nuk i flas Pjanicit, po shkoj te Juvja në faqen 19. Ndërkohë në faqen 14, Angli, Manchesteri e mbyll me fitore, por feston City. Skandali vandalizëm në stadiumin e Tiranës thyen stolat në faqen 9. Kemi përfunduar me gazetën Panorama Sport, do të ecim më tej edhe me të përditshmen e fundit Sport Express. Kjo gazetë hapet me kryeartikullin dhe fituesi është: sot vendoset kampionati sytë tek Partizani Teuta dhe Flamurtari Skënderbeu në orën 17. Agostinelli, fituesit moral, harrohen duam trofeun. Jo sa i sigurt, transfert e vështirë, por fitojmë ne. 90 minuta e the futbolli mban frymën. Ankthi në Vlorë, drejtuesit e Flamurtarit t'u japin fund zerave të kafeneve luhet për fanell. 250 police dhe 10 grupe të forcave të ndërhyrjes së shpejtë në stadiumin Flamurtari, hyrja me kartë identiteti të jetë fest futbolli dhe asgjë më shumë në faqen 2 dhe 3. Thuma duka titulli favorit është Partizani, mjaft me monotoni. Ndërkohë vandalizmi sulmohet stadiumi Selmas Tërmasi, tifozët pun partizanësh. Stori Italisë, Ventura i përzgjedhur i shuhet ëndra e De Biazit. Ndërkohë rrëfimi Granit Xhaka, Kosova nuk do ta lë Zvicrën në faqen 14. Ekskluzive, El Seidi zvendësues i Lamit është një nder. Jati rëfen për interesimin e Bayernit për mbrojtjen Shkodrani, intervista e publikuar dje pjesërisht në gazetën e Minihut, serviret e plot në Sport Express në faqen 15. Ndërko, do të njemi dhe me ndeshjet e Superligës. Java 36, luhet sot në orën 15 gjitha takimet, Flamurtari Skënderbeu, Kuksi Tirana, Partizani Teuta, Vllaznia Mbylis dhe Laçi Tërbuni. Kemi përfunduar edhe me titujt kryesor të gazetës Sport Express. Zonja dhe zotrin, ishin këto titujt kryesor të gazetave për sot e martë 18 maj 2016. Bashk, miru pafshim.